Ja, bom. Sigur i pak mërë të e më traju, tha, që sot kërë më orë dhe bashkë me burë, tha vi. Po, mëzve, mëzve. E, në ashtë edhe vjenë, po nuk e dita shaja ko kërë, as ko, a vjenë koma me shka vjenë, hajnë me dhe të hajnë. E, këto fenë, në, zëti i folë drejtë që shka një hajnë. Po, bre, bo, po, veç. Po, shka kime bom. Që kjo ka kata katra ohi se ku hinë në gjëna me... Vete që, më traju, vete, tash, ta mës ma presho bom, se pe duju, më dashnu, më ta, thash, hari me mërë, dhe di, shka që s'ka, se në ta, po që. Aj, me, dhe, thaj. E ma burgore ka të... A, Bibilosh! O, që e, bom. Shumë se t'i kësh për thirë, shumë me sonaj të njëre. A, Bibilosh! What's up, man? Haj. Ej, gengë të fam, ku i du t'mja lëndore një pari, man? Aj, me dhe taj. Aj, që ki ku ka i pari, ej, what's up? What's up, G? Oh, no. Ej, what's up, G? What's up, man? Tu ma tjetën. Ej! Pa, pa, mira, mi, on, gjotë. A, pas ka ushtru karate kë. A, mujtë ala, unë? Nice place, man. A? All right. This miracle, huh? Yeah, she Kosovo na qysh Amerikë. Wow, man, surprise it for me, surprise, huh? Look at this. Shumë njerë, shumë sikë pas e këtë shpinë, huh? Shumë klasike po ka. Po, klasike kongresi, unë mora knuhet me nejt me burra. E këtu të so njerë, so burri madh ka orë dhe u dolë për kësë jote. Po ku njëm t'i kalzua dhe me kë hajme dhe... Ej, A zheka dhe unër shumë, ha? Oh, zheka? Po dhe... For what? Po shka? A kone për pantula mja onë qirë se këshërë e këtë cëllak t'u këka orë, ha? Në mujtë me me qitë jarë, se... Këshu e më këna këtë dajnë në pakë? A dhe unër ajnë mira, ajnë këtonë, ajnë ratë! Më falë se se më prezentu se hera parë se jam nësot këto, ha? Po. Ti e Miki, ha? Po, po, A kemi në habim se s'pomoj me kuptu, pëse thot dhe të më shku të Miki? Se ajo qika ju uj, ka thonë zona, ka thonë që ti kemi në habim. Ah, habim bajraktore unë, ja? Po, e mu nuk më ki mik, po bab gjysh, këta i ki mik. Ta? Neme, po, plas një a grus tone, unë jëmë baba i grus tone, o, oh, fill. A po dhe po, a dhe thoshe me shku të Miki për spori herë, se kam kuptu me spo... që s'fakt se kam kuptu kur të Miki. Pse s'tojnë me shku për shemë të babaj nusës, ose me shku të Habibi, ose apo dhe, anyway, kësi t'i shka? Anyway, me shumë, me shaj, ku ku përne. Mirë dhe mirë, kërësore në adres, sigur në jo. Po, po, najs, nice, shumë, shumë. Po, ajni jo mirë, ajni këtë ratë. Në, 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 Ej, mos shoj, a ju normal? Jo, po që që në... Hoqë, hoqë. Nuk shoj, ta je, je. Hej, haj, no, no, no. Bësë më kujti mu, fjallët në dy të amalë, se unë jam i e të kumë, ha, mos të kujti mu. Po, po shijesh, po shijesh, lume e në unë edhe e bobë që të pasë, kanë hemetet. Qa unë shikjo për dve të shqipt? Lëkure e anë, ve, për stu që i thujmë. Ej, ej, ej. Nuk jem të të shosë, mo, Unë që bërë. Fuck it, man, fare fjallë që banane. Kure dhe në dhe deshve. E di kur i kena priti... Kushtë desh? Rajtja desh? Po, që lak i bojnë e vire, si ju vjezhem, më smirrua tu. A po, a? Po, pat, po, po, që shpeshët ti për lipë, që me të rrugë për shtati. Pat, lëk hitë. Ej, man, so njerë ju ka provu me më rrugë mu të shkolla, i kam therë me kif... Oh, right now, look thinking. Frika, në shkolla unë në konstante ka bojt thiket me vetin. Bas, që si tu ka, ke përshijesh, vëlla. Qa bonë ti? Unë qëtu në e që tu, gjemë për përnuj, tjetu për në e sëna, ti në e sënota. Ako në e sën trek, ati janë e sëna? Rahat, ti be mirë, kur gjo për një, me që shtu sëba, më sëba, një, të, tre, mirë. A mo, man, lëp, së për mui me kuptu një sën, për shka me guri, man, të ki mujt mja fut fasad, glet, Po, dhe po, shumë e bo... Qo është kjo? Që kësane që kjo të fenomeni këtu? Kjo, ko më ujnë me të avnun qoftë, ty ju edhe me shku u ka, që kështë me bojnë të nga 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 Po, bashkë për ty. Që? Su? Po, shka shërbeni, mos me hup? Mos me hup ti. Po, a? Po, ty shta zem qoftë, se ki tra qoftën matë mole, po vënuën në gjithë. Ja, zem ma do një kërë. Go kashik. Nice. Go kashik. Oh man, look at this shotgun, huh? What is this? Ma. Ma, unë gjunë që vishë me që... A prishë po me që? Oh, kënë nga një këshëra.
A prish pun me këshyrë? Këshyrë, këshyrë. Ha, mo, mo, mëse në asi. Mëse nuk ka lojnë kjo. A ta provoj, please, lu të vishnë e ta provojsh. Unë gjithë që aty edhe mirë je. E, jam shumë, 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 shumë jam i surprizu njerë, ja. Shumë nice. A po në në shakë në lëllëm? Yes. Ha? Unë jam IT. A? IT. Jo ti, a po punani që? IT njerë, unë instalaj jam punani në kompjutera, punaj tukull, e njerë, ja? Tukull. A do të me thonë tukull që shtë? Pu, bedo në pu, pu. Unë punaj IT me kompjutera, kështu në kam kohën e lirë, ma shumë ade jam kështu me muzikë, me DJ, me kësisane, kësi fenomeni. A po, a? Po. Shfa muzikë e bënë ti? Unë me baj rap, death, baj house, baj... Muzikë për klap ma shumë. A për mërë një vërë shkëmë të thonë në hejtë. Kush është i tipi? Kjo kanun një letë duka gjinit, për nuk o për ty, ma më sasi. Po. Jo, më nëva që kjo e libre i hebrejve, nëjësën. Ja, ja. Ja, ja, kë shqiptar është i jone. Po, a? Moshkëm, hajtë. Leka jone, a? Po. Unë gjatë, në më të qitit me këto ju, veç pardon, në të qitit me motrën e ju, shë ka po të mirë të këbrehen me dhe. Baj me dhe, a? Ku ka qërru? Me që shë me e nëllë, sa më maherët se... Me më të më në qitë jashtë, ti kë... Po thu qërë atë në? Këto unë që shë shë në jashtë. Ua, men, a mu një vetë shka më fanë? Po veç ka dush me se zhalit. Qa ma është ki fenomen e flamur, a? Ja, flamuri ishë Grot! Veta ka pojt në më qësi. Në në jo ta ka pojt qësi? Ta më kë në nga qi i qërë. Jo njeri, në në kam, e kam arsimtarët pianos, është profesoresh e pianos. Që e pianist, pianist në në ka. Në në në, në shkollën parë prejtë Jakubova është në universitet jetë mësim, a? A po, a? Po. Pianon, bo bo është violinist. A po? Qa më shkjo? Kjo pëshëllak. Qa më bo? Për para hëllëm. Po? Nga. Po. Ah, nice, me disi... Atë kanë zhenë, taj. Kur jem pështil për para gratë, me të takë në dimi janë kule, vizurët i kanë posë në zeta, ka 2-3 i kanë bon. E tash, me në të që pepon një gjusë të mije. A bërë e dashë, shto? Ka, a? Që shto, a? Kje ku ka për kuzhime, për unë kuzhime to. A, qa, ki cilke. Po, a... Bash për ty, a për një mam gruës ty. A? A pjallon në? A, pjallon në? A, va. Allah, hejle, bo, ku hinë në gjëna me ta? Nuk e di. Pas ke hindi ku në gjëna, se më në rohë hi, se neve kjo. Shumë farë, më kësherë është ka me kjo? Aj, me të ta. Me mujtë, më në qiti, jashtë. A, prish pusi, po në ishë shumë? Jo, më rëdo në shtri, uket, ket, bjef nëjë që të. Ha, qakët, Allah. Se të shumë nëjë s'ku ka trip, ja? Allah, s'ka. E pëse i manu ishtë ta plisa të borë që shto njëre, është tragedi. O, shqiptara baci, ti pse e mund që ato që është të këtë? Na e kena për style, na shabon e muzik, rap, qunë gjërë bërë? Qunë gjërë bërë? Qashtë? Ajë që punë e që ishtë më afe, po kam shef më afe. Ani, ma nga që... A ba në tirë, bibilush? Po, më referëm që është dush. Shumë nice, ha? Që është gjemë ma letë, thëllëm. Që është më stanin? Që është gjemë ma letë, që është gjemë ma letë, që Op njerë, hongën, hamburgera, kishë bo mirë në i sëndesh në i deshka. Ma vunë. Por se pa në i sëndesh, hajë se s'ka gojnë. A, për të pizë. A? Pizë, a për të. Qfarë, të unakë si qpijës. Jo, bëmë në 4 di magje, bëmë keqap majonez ma te për majonez, i qëtë ma te për keqap mos e qëtë. Qysh majonez? A, kuptoj që ka mështë majonez? Jo, majonez, shalë të thoma, kjo ku ka ketë majonez. Sa e mërë qërki? Qërki i bërë? Sa, give me five! Nice, pas e duhet të prish me shumë, katonar kopje? Katonar. Qysh pëtel qika? A? Mi, ej, man, se s'harova mi u kanë zhu krejt, a? Shumë, sa e lefu, a prish po me heqës ta me mërë? Eqe, eqe, se ala ashtu së të të nejtë kërë qysh, po, a? Se kjo përndohet të nga pregro, hajt me rashin të ti njëherë? Ma, e ku në Look at this. A erë me qik? Po, ka marë, jo me qikën, në s'kina fëmi. O, ku pa marë. Jo qikën, ama në s'kina fëmi, halon, është ashtë në martu, hane sefte, man. Po, pedi, po thëma, erë me qikën ta me grunë tona, a erë. Po, ka marë. Qysh po pa kërceni? Mirë, shumë, a? A ba të tutëve ish pak ma pastroveshën, se shumë po më kohës të. Po, ma qysh e, qysh e të pastrojë. O, ej! A mu na, qysh të e pastrojë, na?
Qashtë. E, që kështë të thonë, ajo shumë është najserë ka e që ka ju zonë. Jo nështë, që është bërë najserë, shë ato thonë. Zona najserë, po thamë. Aha? Po, o shumë tripa, o shumë element, najna perfect si qift njeri. Mirë të kallon, ja? Aaa, njeri, shumë mirë. E, që tashtë edhe pak për rishtu me juve. Qëre me e ku pas bo men? Ha? A me talon? A me s'me talon. A me talon? A me s'me talon. Po mullëm ke qika e vlodi që shtin zjarë, o bo pedua, o vallohi, kom pëthonë që kështë e mo bre bise. Op, ndona, a mo, edhe unë i kam po hizmeta, po t'kallëzoj. Ani, ha. Shumë seks e kine atë birë juja. A, shumë është e fort, a gure është. Pa, pëse bre vete. Ka, ka me bu me po kur depilohë që farë trupi ta shukon në solarium, e kam pas në solarium, e kam osë në gjyrë, aerokrem, aerokrem. A? Miro. Që më ka? E dim pëse? Ju do të kanë krenar për shikën e ju çfarë është ashta? Na po shkojmë tobe, po të kallëzoj. Ajo e rresh krejt klube ata e kshyrin. O bat. Krejt klube ata e kshyrin. O më sum shastres më shumë amonit kam, apo do më herë të thotë që mirësh me kësi me muzikë. Po amon e po tani tani unë më shku tash për shku pak te atje te grot me ne, atje grot për shën të kon tjetër. A vin grot këtu? A do të shku atje? Ja, do të më shku ti. A? Do të më shku ti. Apo do me shku të grotë, apo rrim që të se, ngëm, kana, burat rrim veç, grotë veç, halo e kem na, si traditë. Jo, në përshkoj të zona, po rri pak aty të zona, shkoj të grotë, rri që aty se kish ish plot grotë ish aty, a? Plot full ish e mosh. Po, ti ki qef që shtu ku. Po, me shku, pequjna. A pequjni, po, që të qojnë ta gjemë të në të presë këtu. Okej. Ha! A? A të rakëtemi po? Qënë të grotë, po, po. Hajde, a shimi ma vona jo? O, më që shio? Mos dhe të esha? Ja, ja, unë që të të priti. Hajde, hajde. Që mi qëmë të mi qashtu? Që mi të grot? Të grot, unë e pushkaj të grot, aty? Po. E ta mi të fejnë unë apet në shimi? Hajde, po që shio, po. Aha. Oh, bom shkri, bom shkri. Va, sa nja brit, bre! E, moshkëm, e moshkëm. Ew. Ha, që se e pronë. Hajt! O, kof mirë. Hajde, dhomër, hajde. Hajde, ha. Esë najta dhe pak të grotu, bo. Ha? Esë të najta? Ja, najta, bol. Po të thashë si. Të nga tjeta. O, të nga tjeta, dhomër. A u ljodha, u mërzita. Jo, fort jo ti? Jo, asë patan jo. Që shka ljove? No, mirë. A, atë bërë një zbet jeq. Paj. Po, asë pata jo. A kjutën me shmika, grot, atë hëngën e jonë. Se përgjë një jonë. Zate, hëngën e bopë, qëtë. Për një me. Hëngën e pak, ja hekëm se këntë e sagatu. Ko, pa valo e kanë qilë që aty do kësi brejza. Te që një vishin këmë në bopë. Qysh, ha, i ka shti dur kjo. Po, për e që aty. Nërgur. A ku e vjen për ju u zhek, dishka? Ja, flado. Ja, mërë, flado. E ngre flotin, për më konë ma flat. Shtriju, dhomër, shtriju si me shta hajtë. Jo, mirë jam. Një me? Ja, mirë jam. Po, a? A, halatko. A e mi jo mirë? Kaj, tina, raha, tina, shtë nërshin. Së shukët ma heret, së vetëm heq. Po, thua? Ja, shkajti një punë. Da jo, oke. Daj me qëtë, e këfilë, si cilë. Dhomër, apo të me ngu muzik? O, ngo. Ha? Se une kam ngu DJ-un, e kam ngu ma fort ledrin e unikatilin e. Po. Kida është ashe ka qitë me botërin të mirin. Po, kiqka, po. Po, edhe me ledhe një farkongë. Aha. A tu kanë fshit ash, api mo, a i mon në nështë? Ja, s'po më kujtohet kiqka, po. Një me, hiqa. U e qëpë të mi. Po kam rak me pas mundësi, me sharki, me qitilina, e sen po s'pëdhije. Po, që qëtar. A për rok një sharkijat? Qugro lomeri. Në të ashe kushko muzika. Qugro lomeri. Po, me sharki. A bona njetë mja nojë qikën. Ja. Po me pas di që e këfila që shtës kësha... Po e shë qëtë marja. E, qashtë.
Valoj, mirë që piruni traditat ju. A, për shemb. Se kanat janë sherë, ja ka njës ka pak për hupin. A, është mirë me orë ma shpesht të natë, po, se... ja, tash, ma shpesht tash. Ha, këfilës. Hajde. A këta edhe knujnë, a? Po, po edhe ju binë, edhe knujnë. Ani. Ti si dush që këtë? Po, ja, tash, po pak. A, nga si vritë. Ja, veç pa, peti. A, halal ju kohët. A, halal, e vlad ju kam. Tash të vesh nga. A, këllë, këllë. Aloj, Feriz! Ah, goja ju lukë, Feriz! Edhe...
I pasë djemë, ti pasë zot fort. Ni me? Po ti je zhek, po. A, flokam du. Po, po, është pak zhek. Pse, dhe shi që të fanë kuqica që i potës? Jo, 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 jo. A ju, a? Ja, ja, zvan. Aha. Ani? A po kini puna, po bohet hisha? Ka pa, ka pa. A? A po punoni me sen, ju, a vish rëdikon? No, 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 që ta shti kena mi kur 5 sektor grun. A, grun? Që shme ty të në më qëti të thosë. O, mu si përmen grot. A, grun, a, grun? A, që të dhe kështë ka kohë? Grun, grun. Qashtu, re vetë, ma mirë. Ha? O, kur tha grun, me nëva që grun, kështu bashkëshorten. Ja, bashkëshorten, ku shkisht të shpia bashkëshorten ti. Këtu s'ko bashkëshorta. Këtu traditat bat mirë asë në shëherë. A, ja, këtu një farani, këtu një farani, këtu një farani. Këtu rrinë burat të grot, thash më shka. Se mund është mordëzu që, kështë kënë që nefë, aty, i kështë t'i gjishtat, qështë t'a kanë bërë synin? Oh, okay, po qënë është t'u bërë? Isha Allah nuk kanë infektu. Ja. A? Ta dy djendë. Po. I kështë ndurë të rronë, a shumë. A po, a që jesin dy zemë këta? A i ki t'martum? Po, t'martum jenë dytë, kanë të mi. Thojshë a ku shëko dorë në rronë, i kam një të thonë plest. Aha. I kam një të thonë ku shëko dorë në rronë me dve janë. Një me apiti ishë këtë sena? Po. Ja, ja. E, mëse ku kanë martu mirë, a mo kë dorë në ronë, fort fërizi. E, po ta shëki me bon, kjo është gjalliko qështu. Po. Po shë që si t'ka qilu nga, që t'kishin që ka tu grezat edhe ma shumë. E, dhe pas edhe dorë në modhe, pas aso 2000. Po, se një tërplute, ko si kon kishki. Po. Po, a për kënën edhe ka një kon? Po, po, kënën e sa dëni. Po, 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 që është mëse gjallit një jo, tash. A, se kë, që flikë, vëqit muzikë për tashka, a? Që tash të nga. Se ta shëllon pali farbohte. Ja, rrim. Një zëri e t'vërën këll t'uka për të yje. Mun Prishtina rrit pik spori t'u një priti, a dhe unja shojri. Rrit ke vujtje kem për pasta një sërdhë, o losin kërvona. Gjitjaj një trojet e veta një sërdhë, o loka një zikë. Priti Skender Kër Skender Kër Zajt Paja Zitit Rile Qendan Rile Qendan Vatra Tu Nauri Varos Poj Dindi Nona Linje Vujtje I Kem Pel Pashta Mir Serdhe O Lozin Kërbona Shikaj Litroje Te Veta Patrim liri të nevdekje, të nevdekje pavasi gjaku juaj. Gjaku juaj nizet jet në përbreza, premzin kam bete. Lidje mujtje i kem për bashta mirë se erdhe, o lozit kërvolla. Sorry, John, you're going to be.
shkruaj aty. Hajde, po. Gjej, që shkënuat. Hajde. E juve edhe dhomre tanë. Hajde. Hajde, po. O, rep, sa rep, sa rep, shkruaj tele gazeta. Apo të dhomër me knu? Jo, në gëmë. Aha. Se une zakonisht flej heret. Po, ha? Me pulla. E, flej heret. Aha. Fëll. Ja, kur zhën, dhe ishte me thonë me shku me flejt. Kur? Me zonën. Jo. Jo, po shkoj me nëjë motel. Këto, ako nëjë motel ofër? Ja, këtu për nëra për motel. Pi hakov shakje që do plesh pi mlejo. E mu më dhe ime se mjek më dalë, qika u shumë i pas njëra obra. Ja, pa. E mjek qika vi ush, kështu që nga më ven kjena shtriju, ti qanena, une që kjena flejnë bashkë, ja, ja. Njesën sabat thire dhe shkëm për shkëm. Ja, mos më shtuaj ju për mu, se une shkoj flejnë me... Qo me kete? Birte? Po nashta heret, halo? Hajt, a thot më zequ mi heret. Birë lute. Lute, ni na no na ni. Apo vjen mish këna po. Po ta zhvijon aty. Hm? Vjen kët. Shtrojë stikën çast. Vjen tu. Unë të takoj. O, Bibo. Hajt. Po shkoj për mënej motel na mirë vir flaj. Hajt, ni na no na no. Nuk më çani. Ti ke këtu. Au!